Qeveria po vijon të prietoj një situatë mirë bugjetore duke përfituar qëft nga prurjet prej taksave e tatimeve, por edhe prej kursit të këmbimit. Totali të ardhurave bugjetore për periudën janar-qershor 2024 ka shënuar një rekord prej 322.8 miliard lekësh në rritje prej më shumë se 7% krasuar me të njëtën periud të një viti më parë, kur prurjet në arkën e qeveris arinin 319.9 miliard lekë. Bie në sy se për këtë gjashmujor janë të ardhurat tatimore ato që vijojnë një rritje të lartë dyshifrore, nga 288.9 miliard lekë në gjashmujorin e vitit të shkuar, ato rezultojnë mbi 321 miliard lekë në qershor, me një rritje vjetore prej mbi 11%. Treguesit fiskal sugjerojnë se performanca e mire të ardhurave bugjetore lidhet në masë të madhe me shtimin e kontributeve shoqërore prej rritjes së pagave. Ky zë po rrit gjithnjë më shumë pesha në bugjet, duke qenë se të ardhurat prej sigurimeve sociale kanë kontribuar me më shumë se 3% për shkak të peshës së lartë që ka ky zë në totalin e të ardhurave, si edhe në reflektim të pjesëshëm të rritjes së pagës minimale në tremujorin e dytë një vit më parë. Tendenca konfirmohet edhe duke parë treguesit e tregtisë me jashtë. Në maj, eksportet shqiptare shënuan një rënje prej -12.4% krahasuar me një vit më parë, ndërsa importet ranë me -1.6%, ndërkohë që përtej prurjeve buxhetore është kursi i këmbimit ai që gjithashtu po favorizon ndjeshëm qeverinë, si duke rritur të ardhurat në arkën e saj, por edhe duke lehtësuar peshën e borxhit të jashtëm.